Zoti Alimehmeti, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe faleminderit ju për ftesën. Kënaqësi. Një ditë në fakt e trishtë dje, jo vetëm sa i përket numrit të lartë të personave që humbën jetën nga COVID-19, por edhe për dy raste të veçanta, një 18 vjeçar dhe një 32 vjeçare sapo bën nën. E vërtet, shifrat janë të larta, vdekshmëria është e lartë, numrat spitalor janë të lartë, dhe si rëdhoj edhe do kemi dhe raste tilla. Çdo fatkeqësi është patjetër fatkeqësi madhore për familjen ku i ka ndodhur, ngushëllimet e mia për këtë nuk ka asnjë diskutim, por ne nuk duhet bëjmë këtu kategorizime, vdekjet kategorisë A dhe kategorisë B. Çdo vdekje familjarëve u dhëmb, s'ka asnjë diskutim. Po, e vërtet, po, ku thua një 18 vjeçar deri tani, sikur ishim mësuar se moshat kaq të reja, të paktën nuk kishin fatalitete. Jeni mësuar gabim, sepse mjafton të shihni shifrat e shteteve të mëdha, ku shifrat janë më të mëdha dhe më të besueshme, më të kuptueshme, sepse duke qenë Shqipëria një shtet i vogël, ligji i shifrave të vegjël bën që të ketë edhe ndonjë lloj diskutimi. Mund të shihni fare mirë që kemi vdekshmëri edhe tek moshat më të reja, madje tek ne është domethënë për shkak edhe të mosgjetjes së rasteve, sepse kemi një për kufizim tonin për vdekjen COVID-19, nuk kemi një kufizim ndërkombëtar. Mund të shihni që ka raste goxha, pra po të marrim Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shembull, të shihni rastet e tyre, ato kanë raste vdekshmërie patjetër që ndodhin. Janë shumë pak, fatmirësisht, por i gjejnë më kollaj, janë 330 milion banor dhe testojnë në mënyrë aktive. E si rëdhoj dhe i gjejnë. Ndërkohë që ne qëndrojmë tek survejanca pasive dhe duke qenë se të rinjtë përgjithsisht nuk kanë simptoma, patjetër nuk paravijnë ke mjeku familjes për të kërkuar testimin, e si rëdhoj neve kemi tendencën të mos të i gjejmë. Mjafton të kujtojmë për shembull që për grup moshën 0-20 vjeç, ku bën pjesë edhe indieri, neve kemi vetëm 6% të rasteve të identifikuara në total, pra mund të ishin shifrat zyrtare. Ndërkohë Italia përballë, e cila ka një moshë mesatare shumë më të lartë se ne, ka 12.3% të infektuarëve në këtë grup moshë. Pra ju e kuptoni që ne jemi ne që nuk i gjejmë rastet, jo se kanë në diçka të çuditshme që ndodhi sot në shkurt 2021. Për rastet specifike pastaj, pse ndodhi tek ndodhje me radhë, është mjeku kurus, ai që ka informacion më të madh, e në rast dyshimesh më të mëdhaja, këto diskutime, zor që zgjidhen dot përmes debatit në media, ato zgjidhen përmes mjekësisë ligjore, përmes procesit autopsisë. Brenda një jave kanë humbur jetën 114 persona, kanë rezultuar pozitiv 7435 të tjerë, ndërkohë në rrugët paktën të Tiranës, që ne i shohim janë edhe më të aksesueshme nga ne, situata është normale, gjithçka vjen normalisht, kafet janë plot, rrugët janë plot, urbanët janë plot, sikur asgjë nuk ka ndodhur. E vërtet, sepse kjo varet nga masat që ne kemi, apo jo. Në qovë se kafet janë plot, atëherë mundësia është sepse është dhënë nga që kafet janë të hapura. Duhet marrim parasysh një diçka, nuk është një lojë vetëm me një kahë, është një lojë me dy kahë, janë të dy kahët. Pra, duhet gjërat që u themi dhe gjërat që bëjmë dhe gjërat që aktivisht lejojmë, si rëdhoj do përdoren nga krahu tjetër, dhe është krejtësisht e natyrshme kjo. Pra, në qovë se neve kemi tendencën të themi që luajmë vetëm me orarin e darkës, por zbëjmë asgjë përsa i përket vend grumbullimeve, do të thotë shumë e thjesht, duke spostuar orarin, do të kesh akoma më shumë dendësi në për bar restorante që në këtë moment janë situata më e vështirë. Prandaj, të mos themi që është qëndron vetëm nga një krah, qëndron nga të dy krahët. Në qovë se duham bëjmë diçka seriosisht në këtë situatë më të rëndë që kemi në shkurt, atëherë duhet marim dhe diskutime seriose. Pra, e kemi thënë, a mendoni se duhen marim më seriosisht? Mbështetja e sektorit duhet. Po, pa tjetër, a ka shifra më të larta se kjo? Kemi pasur në njërë situatë më të lartë? Atëherë dhe masa duhet jenë më të larta. Në kuptimin që duhet mbështetur shumë fort sektoret ku, jo për fajnë e tyre, po për fajnë e tipologjisë dhe sjelljes komunitare, kemi probleme, duhet mbështetur fort dhe duhet kërkuar kuptimi tyre për mbylljen pak javore, sepse kjo diskutim këtu
këtë muaj ka muajin më të vështirë, pra 4-5 javët që kemi përpara do janë 4-5 javët më të vështira. Prandaj duhet të kemi një kujdes gjithë bashk, pra mesazhet duhet t'ia japim qartë, sepse nga njëri krah gabimi është dhe me mesazhet që japim, pra u themi të rinjve vetëm që në kemi fatkeqësi ndërmjet, jo, kemi fatkeqësi në mosha të reja, këtë që sapo tham pak më parë. Ndërkohë që ne e dim fare mirë që edhe të rinjtë e din fare mirë që problematika e moshat e reja e kësaj sëmundje shumë më e ulët se sa për moshat e vjetra. Mesazhi i duhur është ai që t'i themi të rinjve, kujdes se e çoni këtë virus në shtëpi. Për këtë ju kërkojmë mirë kuptim dhe për këtë ju kërkojmë të qëndroni jashtë grumbullimeve. Sepse po dha mesazhin e gabuar, do presim edhe përgjigjen e gabuar. Ka një është rikthyer ndoshta u zvenit pak ai paniku i parë, tani është rikthyer prapë, shohim përpara klinikave private, dyndje të mëdha njerëzish që bëjnë analiza mbas analizash, nëpër farmaci që vazhdojnë të marrin, janë rikthyer tek medikamentet. Pra do të thënë është rikthyer edhe një herë ajo vala e nëntorit, dhjetorit ku pati një fluks shumë të madh. Sa të domosdoshme janë bërja e analizave pafund, e marrjes medikamenteve. Pra ky virus është njësoj si ai që kishim, është më i rënd. Është njësoj, nuk ka asnjë lloj diferencë. Madje ndoshta mund të jetë krahasim me Marsin, mund të ketë një diferencë për më pak i agresiv në krahasim me Marsin 2020-s. Për sa i përket pjesës që kaluam neve nga korrik gusht shtatori kur filluaj rritja e vërtetë e rasteve. E deri më sot, agresiviteti është po i njëjti, ajo që është rritë është transmetueshmëria. Do të thotë kemi më shumë raste, por për secilin rast problematika mbetet po njësoj. Nga kjo pikpamje duhet marrim parasysh që shumica dërmuese e rasteve nuk kanë fakt asnjë nevojë, sidomos gjatë fazës parë nuk kanë nevojë për asnjë ekzaminim. Dhe terapia, protokolli terapisë është një terapi aq bazë saqë më nuk bëhet. Kjo pjesa tjetër pastaj, kjo ekstra që ju sapo përmendët, e cila është gjërësisht e shpërndarë në popullatë dhe e pranuar nga popullata, është rritje artificiale e kërkesës përmes gjuhës së frikës, përmes gjuhës panikut, përmes dhënies informacioneve ekstreme. Dhe kjo si rëdhoi bën rritjen e kërkesës nga popullata. Është kjo është një kush është ekonomist dhe po dëgjon këtë bisedë, tani e ka shumë të qartë që në qofë se ne themi kujdes, kujdes, kujdes nga diçka, pa tjetër dhe financat e çdo familje, çdo individi e tjerë, do drejtohen drejt masave që tregojnë kujdes në kësaj diçkaje. Mendohet që analiza duhet bërë që ditën e parë, që me një rrufë të letë, që me tjere, tjera. Këto janë gabime që kushtojnë. Do është ajo aq shumë në gjepin e gjithë së cilit, po e marë në kompleks, është një shifër astronomike. Kur mendoni se duhet një person që ka simptoma, sepse dhe historia e tamponimit edhe është histori më veta, jo, deri në momentin që bën tamponin, të vjen përgjigja, kur mendoni se duhet t'i nështrohen analizave dhe kush janë ato grup mosha që duhet të bëjnë analizat të parët? Kjo nuk lidhet dot me diskutimin grup mosha, po çdo individ është më vetëm. Ne e dim që risku në total ka të bëj me moshën, pra mosha sa më shumë rritet, aq më shumë njërë eksponenciale rritet risku për forma të rënda apo për fatkeqësi. Po përsa i përket individit, është mjeku i besuar i çdo individi, a i që shef gjëndje dhe a i që vendos, sepse çdo rast nuk i gjanë një rasti. Pra, deri më sot ishim mësuar që s'kishim, si që thati pak më bari, s'kishim vdekje poshtë 18 vjeqit, dje poshtë 20 vjeqit, një rast ndodhi, pra është një rast që kishte nevojë për një diçka ndryshe. Nuk e bëjmë këto diskutim duke folur për mesatarin këtu, sepse ka raste jashtë mesatarës. Është mjeku ai që vendos, është mjeku ai që sheh, por për të gjithë të smurët, nga i pari tek i fundit, kjo smundje fillon me një fazë që quhet fazë virale. Dhe në këtë fazë virale që flasim më bështë trajtimi dhe si dhe dojë analizat që informojnë trajtimin, janë mbajtëse, është trajtim mbajtës, është trajtim thjesht për simptomat, simptomatologjik që të mos të bëjë diskutimi teknik. E si rjedhoj është krejtësisht minimal, sepse flasim vetëm për fazë virale, deri më sot nuk kemi medikamente për këtë fazë. Ndërkohë që më pas, në ato pak raste që zhvillohet mbivendosje bakteriale, pra
pneumonia bakteriale që është më shpesht, atëherë mjeku mund të shkojë drejt përdorimit antibiotikëve që ka klasa, klasa të ndryshme. Kjo është e folur në përgjithësi, po për çdo rast. Po, e vërtetë është, po në përgjithësi. Mjeku kurus. Po, në përgjithësi, nëse i referohesh mjekut të familjes, puna e parë është të bëj analizat. Është bërë se mi bërë gjithë si specialist tani, analizat kjo... e gjakut, PCR-n e gjakut, D-dimerin, po të gjitha bashk janë më shumë se 100.000 lekë të vjetra. Eksakt. Kjo tashti do informuar pse ndodh kjo. Pra, pse mjeku familjes e ka këtë mendim. Për shkak veprimesh apo mos veprimesh. Do të thotë, kemi një protokoll bazë në mjekësinë e familjes që thotë duhet bëjmë këto analiza, po apo jo, apo kemi të bëjmë me një ekstra. Pra këto janë diskutimi që duhet bëjnë autoritetet, fakt, dhe jo ne këtu, se mjeku familjes punon brenda një sistemi që merr një protokoll dhe merr një informacion. Për sa kohë ndodh ky fakt, do të thotë që kemi një problem më lartë e para. E dyta, duhet marrim parasysh dhe një element tjetër. Mjeku i familjes ndodhet edhe në një presion si nga një krah si qytetar, sepse edhe ai e ka këtë bombardimin me këto lajmet që japet. E nga krahu tjetër ka një kërkesë të shtuar nga pacientët. Pra pacientët në mënyrë të vazhdueshme kërkojnë më jep mjekim, më jep trajtim, më jep analizë. Dhe është e vështirë për mjekun e familjes që të bëj këtë le të themi edukim shëndetësor për secilin nga pacientët, sepse thjesht nuk e ka kohën të mjaftueshme. Edhe kthehemi tek ajo pjesa që fund ditës, edhe nëse se ka shumë mjek që nuk i japin, e pacientët e tyre gjithsesi shkojnë i bëjnë vet, madje vendosin edhe ndonjë epitet për mjekun e vet kurus që zdinte e me radhë, si ishte informuar ne i bëm vet. Pra, kemi edhe këtë situatën këtu dhe duhet ta shohim krejt situatën në kompleks, jo të marrim veçantira. E vërteta është që në fazë virale këto nuk janë të nevojshme. Pa, kam parë një status tuaj në Facebook që flisnit për vitaminën D. Sa e rëndësishme është ajo edhe është e këshillueshme që qytetarët ta përdorin përpara se të kenë disa shenja apo në momentin që kanë shenja? Po, është folur shumë për vitaminën D, është folur sepse i dim vlerat e saj kundrejt smundjes të tjera, nuk e dim sa është vlera e saj, nuk e dinim më saktë një vit përpara, sa është vlera e saj në COVID-19, e tani informacionet kanë filluar të mblidhen. Ajo që në fakt intereson më shumë është si mund të përdoret kjo si terapi, pra për t'ju dhënë personave të cilët kanë mungesë. Por nga pikpamja e pyetjes që mbët ju, pra a duhet dhënë përpara? Përgjigja duhet të jetë jo. Spari ne duhet shohim ke marrin parasysh që vitamina D merret lehtësisht përmes jetës shëndetshme, pra në mes detës së tregut, aktivitetit, qëndrimit në diell, sepse pa atë është e kotë që ne kemi shtetin me ditë me diell ndër më të lartët në Europë, nëse ne qëndrojmë në shtëpi, në zyrë apo në kafe, pra në ambientet mbyllura. Kjo e bën krejtësisht të parëndësishëm faktin sa diell kemi. Në dhënat që ne kemi, përgjithsisht 4 ndër 5 shqiptar janë deficient për vitaminën D. Pra për ta bërë këtë diskutim do duhej dhe ne kemi parë shumë qartë nga dhënat që personat që kanë vitaminën D në nivelin e duhur në gjak kanë një risk shumë fish më të ulët në krahasim për të bërë forma të rënda apo për të bërë vdekje nga COVID-19. Pra e rëndësishmja është si nisesh. Duket se ka më pak rëndësi se çfarë merr mbrapa. Rëndësishme është të kesh një jetë të shëndetshme më përpara. Dhe kemi vënë re këtë me faktorët e riskut që kanë qenë, që ka qenë obeziteti, që ka qenë hipertensioni, që kanë qenë pikërisht deficienca vitaminës D. Pra, to janë të trashëguara nga gjithë vitet e jetës më përpara. Falenderoj shumë edhe për këshilla që qytetarët po i kërkojnë kudo në këto ditë. Faleminderit juve dhe ditë mbarë. Dash zoti sa më lehtë. Faleminderit.